Dëshirës. Unë se do më shti me fol, po, po, po flas. Unë ku i kom do se i kom katër djem. Një jeton në Lipjan, tre janë këtu. Dy qëtu, një në trullin e vjetër atje. Për kur, kur, kur kum nis, e, kur kum vendos mi do djemt, kum mendu me shku me të madhin. Po. Se hamu ma i ngushmi, hamu është njeri punëtor, njeri për qysh ta lypsh. Mirë po i ka tre djem. Tret ju kanë bo për martesë, të voglin e ka në vit dytë në shkollë të mesme. Më kupton. Edhe gruja, pa po me ardhë me qëto që jem. I vogli, a? Po, thash, vallohi, kush që m'hjek pi të madhit s'ka pas. Thash, po, ju më kujtue, tha, ha, thash, ju më kujtu, bre, të ishu që thash, me shku me të madhin, bohmi sebep, thash, ja lëmë fëmin pa martu. Tha, pse? Thash, e nuk pe do vjehrrin edhe vjehrrën, jo pe do babgjyshin edhe gjyshin. Thash, ju, kështu këti të voglit te ti bohen fëmija na hethmi, fëmija martuhen. A u mërzite kur i dajte djemt? Vallohi, ju, se i kum do mirë, ju do mirë, nuk kum pos, i, i, veti kanë do trujet, Vetë i kanë, a më kupton, vendos, e do sene tjera të unë ja kum do që tu... Po, s'pi duhen bre bat, s'pi duhen bre, se janë tranu, o batu. Njeri i, i çmendën, nuk e do kërkon. Po më në fund fundit as vetë vetën bre vallohi s'ka me desht. As vetë vetën, se ju janë tranu. Unë kum nejtë thash 40 anëtarë të familjes bashkë me vllazni. Një kemi po zotën e shpijës, kur ish për me ble naj puna, naj toka, naj mar, kemi pas marrëveshje, se kja e bojmë qështu, a qështu, a që këne, më kupto. Po, tash, po është edhe djali fajtor. Po ka edhe shumë pi djemve, ka vepru nusja qashtu, jo me donë banesë, jo knej, djali ka thonë ju. E kom një shembull kështu konkret sikur juve që pjo shoh, i ka thonë nusja hala pa u martu, duhet me dalë në banesë. Shpijën e vet, dhjetori trull, dhjetori trull për marak, ja me dalë në banesë. Çka? Po. Rrugën, se ajo nusja në rrugë, rrugën që ja pas babës tonë, as nonës tonë, as ty, une, Unë bre thot jam tu punu djali, edhe jam tu ja dhonë babës rrugën. Kur të më vynë naj pare, ja kur t'ja hap rrugën mi jep 50 euro, ja, hiq. Dhe çka? Hiq. Edhe janë do, vish koki që s'ti du as nonën as babën. A vetë bre motër ko mu bo edhe jo nonë. E vjehër. Edhe vjehër.